Një ngjarje e rënd ka ndodhur në shtetin italian, ku një 13 vjeçare shqiptare ka rënë nga kati 7 i pallatit, gjë që i ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Pas vdekjes tragjike të saj në prangat e policisë ka rënë i dashuri i saj i mitur, i cili gjithashtu është një shqiptar. Sa ka qenë dhe nuk është e qartë nëse kemi të bëjmë me një vetvrasje apo vrasje me dashje, sipas mediave italiane, i dashuri i saj akuzohet për vrasje me dashje, arsye për të cilën është dërguar në Burgun për të mitur. Në dëshminë e tij përpara policisë, ai ka deklaruar se vajza ishte hedhur vetë nga pallati, por miqtë e të miturës kanë përjashtuar këtë mundësi dhe kanë deklaruar se dy të miturit kishin një marrëdhënie problematike, ku ajo donte të ndahej her pas here me të. Sakaq motra dhe nëna e të miturës kanë deklaruar se autori i dyshuar ishte i dhunshëm dhe shpesh ushtronte dhunë mbi vajzën. Sipas mediave italiane, motra e viktimës shkroi në rrjetet sociale se djali e rrahuet tërhoqi zvarr në katin e 7 dhe e hodhi poshtë, më pas ai shkoi në lokal, lau duar dhe thirri 118-ën, duke thënë se ajo kishte kryer vetvrasje.